چه به سایه نیستم. یو باب مزدل اونو نکیم شیف هست نهر اونو کارانی چیم شیف نستاش ماره داد میارد ماره نونونسه من با کرنار مو اده کرایلین استی اپ بانی چه دوک من پای می کریز مای نام سوارم پای تو تاشت nuk po di se ç'a po bëhet. Inshallah nuk u vro prom maj kush se bën do krisma ani. Kush nuk rri mirë, çafën e thret. E pra me dijen ta me tradhtorin nuk ka vend këtë shtëpi. Nuk ka as buk, as i las për ta. Po, ju keni ndryshu, prej se kanë ardhur ata muhaxherët. Po çysh më zyl po mundesh më thon muhaxher. Po. Po thirrri kush të dyrt, e dul nana. Merro ti me dirët e tua, se bol dalim. Elena neve rahat me dirët e tuna. Në kuf se gjuji në dyher pushk. Ta dini se ju du të më orat. A his nuk alëzhej kush është ta? Ty be mu gosi hapije. E t'jam sheli dirën. Diçka ka bova ki prom. Po qka edhe kun nuk po mëj me di. Po mdogët që t'ja paskem shilu dhe veti. Nuk paske leon as në shtek. Nuk është edhe që s'kam pore, Mileti, jo. Po janë bo marak me ikë, që anaj ku po shkojnë tonë. A din që kanë thonë, ma mirë një qiri fikun, se një qiri fliqën. E ditën i mirë bashkë i kam e dëpun qera një. Tja pisha që gjanari, e koftjarët ju kanë ronë qofë, rahat nuk janë t'ujlonë. Kur është në rëzek, në qanë njëve. Kur është mashtë lirë... Qka është ka lykë mërën e për thera? Ja më rësë pas ka punë këto. Aja rifi e pas ka posë veç më ljarë gubi e borët vetë. Qoj punë diko tjetër. Je bosë i lepër. Kozit. Mos baj gore me mu. Rri pa kasa vetë i nëmë. Se kur nuk javë qësë morën. As ty e as bobës. Ka dzej ka tumit. Që Ramizi nuk shkel mi buken edhe mi besës që ma keni lomë. Kur? Ajë, që ka tumit ta këtu. Ta shto morën edhe lejve. Na nuk jena dolë për shpije, shpike nane. Nuk dim ku gjë. Matë post nana ti, qikë e jenë. Haberi mirë nuk njët, se i kesi del edhe për i tukë. A më gjithë që shkoni të ajo shpija bekes, se aty është të ne të aja banë zhja Mehmeti.